Ishte mirë ashtu si që para më lajmëruam në fillim të takimit tonë, do të flasim sot për një libër i cili është promovuar në Bibliotekën Kombëtare të Prishtinës, është fjala për romanin Zonja Misterioze të shkrimtarës Lula Shehu. Në këtë roman, autoria ka trajtuar viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë që nga të pranishmit u konsiderua si një dokumentim i një pjese të historisë tragjike që ka përjetuar kombi shqiptar. Romani Zonja Misterioze i shkrimtarës Lola Shehi ka përjetësuar përmes artit të së shkruarit një plag të trisht të popullit kosovar, atë të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Për këtë roman, i cili është promovuar të mërkurën në Prishtinë, në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, Pjetër Bogdani, morën pjesë përfaqësues institucional, të cilët thanë se libri Zonja Misterioze është dëshmi e një historie që ka përjetuar kombi ynë. E ju përgëzoj gjithashtu për guximin për t'ju qasur në këtë mënyrë njërës nga plagët tona të pashëruara ende të luftës së fundit. Ky roman është një dokument i rëndësishëm i historisë të trisht të së kaluarës sonë të përbashkët. E nderuara autore, vepra juaj le dëshmin që këto histori i kemi përjetuar bashkë si kombë dhe pasojat e tyre po i bartim së bashku si njerëz. Si qeveri, përmes institucioneve gjetëse, po mundohemi të japim hapësirën e duhur trajtimit adekuat dhe meritor të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në vendin tonë. Ju uroj për romanin dhe ju përgëzoj për kurajën që të trajtoni një temë kaq të ndjeshme, një temë që është plagë e secilit prej ne, e shoqërisë, por edhe të gjithë ne që jemi këtu dhe atyre që nuk janë këtu. Sepse bëhet fjalë për një ngjarje të cilën e kanë përjetuar nëna tona, motra tona, gratë, dhe të cilën e kemi përjetuar edhe ne të gjithë. Kuptimi i simbolit të sakrificës si përshkrimi më i mirë i gruas zëvend më së miri në shoqërinë tonë. Nga që gratë janë ato të vetë që veçmas vuajtjeve të humbjes së bije dhe bijave, vëllezërve e motrave, nënave dhe baballarve, gjatë luftës së fundit në Kosovë, kanë përjetuar edhe një formë nga më të rëndat të dhunës, dhunën seksuale. Dhuna seksuale ndaj grave. Unë qysh e re kam parë gjitha të që ndodhi në Bosnje. Asgjë më ndryshe nuk ndodhi në Kosovë. Mjerisht, as një luft nuk është e pastër. Këto janë luftrat të ndyta dhe gratë e paguan qmimin në këto luftra. Janë ato për të cilat flet ky libër. Isha e pranishme në një promovim të njëjt në Bosnje. Dhe kur nuk do të haroj fjalin e një zonje të vjetër që tha se vdekja nuk dhemb, por dhemb ajo që bën në trupin tim. Dhe kjo nuk harohet. Po kushala sam da čitam knjigu i da razumem sve što ste napisali, gospođo Lola, i emocije su tu. U përpoqa të lexoj gjithë atë që keni shkruar Zonja Shehu. Emocionet janë aty. Ne në Komisionin Parlamentar për të Drejtat e Njeriut kemi punuar me këto gra, takohemi drejt për drejt me to. Thjesht dhëmbja është konstante, ajo nuk kalon. Pak flasim për këtë çështje në Kosovë. Nuk ekziston para që mund të japim për këtë. Kompenzimi material nuk është term adekuat për këtë. Komisiju koja e za verifikaciju, koja e radi ili ne radi, neko je zadovoljan s time, neko nije zadovoljan s time, ne postoji novac koji možemo da damo za to. Znači kompenzacija po meni nije ni normalan termin za ovako nešto. Në promovimin e librit Zonja Misterioze ishte e pranishme edhe deputetja Flora Brovina, e cila njëherit është edhe recenzente e librit. Ajo në fjalën e saj tha se viktimat e dhunës seksuale në Kosovë kanë folur gjithmonë, por se ato kanë hasur në vesh të shurdhur. Do t'ju lusja për një moment, ta shifni nga telefoni im një foto. Nuk është grua, është fëmijë. Është fëmijë 7 vjeçar, e dhunuar dhe e mbytur nga dhunimi. Ja, ajo nuk mund të fletë, por do të flasim ne. A kemi folur? Nuk do të pajtohem me askend, qoftë nga qeveria, qoftë nga ministria, qoftë nga ju, që nuk kemi folur. Gratë kanë folur, por nuk janë dëgjuar.
është ka qenë vështirë të ndëgjojsh ato, sepse zëri tyre ka qenë i ndrydhur, i mbytur, i shkelur, i dhunuar. Punoj që 20 vjet me gratë e dhunuara. Dhe kujtoj një jetën time, s'ka diçka më të vështirë. Të punosh me to është sikur të punosh me në punën më të rëndë në jetë. Sepse prjetimet e tyre janë jashtëzakonisht fshida, familjes tyre. Kujtoni për një moment gratë e dhunuara sistematikisht në shkollën e Qirezit dhe të hudhura në puse. E vërteta ka dalë po jo përmes fjales tonë, po përmes shkrimtarit suedez. Po gjitha dhanurat i ka marrë nga ne, sepse ne nuk deshëm të ndëgjojmë për këtë temë. Kjo është e vërteta. E dhimshme, si kur nuk kemi ndëgju për shumë gjëra tjera, ende. Ka shumë gjëra që si kemi ndëgju, si s'kemi desht me ndëgju. Brovina tha se autorja e romanit Zonja Misterioze ka përdorur gjuhë të pasur, ku lexuesi mund të gjej shumë përshkrime të detajuara. Jam befasuar dhe kam pas një knaqësi të veçantë kur e kam lexuar romanin. Gjuha e pastër, e pasur, përshkrimet në detale, përcjellja atmosferës së traumës së përditshme të personazhit në një vend të largët, në vendin ku personazhi është larguar për t'i larguar sigurisht përjetimeve shpirtërore që i pson për ta shëruar plagën e dhunimit, që besoj plagë që nuk shërohet, pa marrë parasysh pra është një temë që kjo e trajton. Edhe studiuesja e letërsisë, Myrvete Dreshaj Baliu, tha se autorja ka përdorur forcën e artit për të dokumentuar historitë e viktimave të dhunës seksuale në Kosovë. Pas shumë veprash letrare artistike me temë dhunën ndaj gruas në Bosnjë, si dhe pas veprave filmave të suksesshëm për fatin e femrës së përdhunuar gjatë luftës së Kosovës, romani Lola Shehit pretendon një dimension të tretë, vendosjen e tragjike së gruas shqiptare të luftës së Kosovës, si një përbërës, si një fragment, as si një epizod i përgjithshëm i tragjedisë njerëzore, si trashëgimi universal e kësaj të keqe që la pas ideologjia serbe në Ballkan. Në këtë roman, fiksioni dhe dokumentariteti i ngjarjeve reale përmes forcës së artit merr më shumë se kudo tjetër përmasat një epizode më tragjike të luftës në Kosovë. Romani hapet me një përshkrim hyrës, në shikim të parë ca sa i largët me temën e përmasave tragjike të veprimeve njerëzore. Por padyshim, siç ndodh në frymëzimet epike të këtij lloji, kur është e nevojshme të lartësohet dhe veçohet diçka, edhe mund të mos gjendet e shkrirë gjatë gjithë tekstit rrëfimtar. Mund të jetë vetëm në atë pjesë të tij ku bëhet fjalë për një motiv heroik apo sublim dhe të zbres drejt e fabula e një strukture të gërshetuar kompozicionale romanore. E autorja e romanit Zonja Misterioze, Lola Shehi, e cila e mori fjallën në fund të këti promovimi, zgjodhi që të mos fliste për romanin e saj të ri, duke lënë që për të të flasin lexuesit. Këtu folëm vetëm për gratë, ndërsa ka pasur edhe djemë të Kosovës, që kanë vuajtur paq shumë sa femrat e të.